I ta më e mirë e javës dhe pse? Dhe pse pikërisht e premtja? Jo, nuk e di, varësisht se prej preferencave, cila mendoni që është dita më e mirë e javës për juve personalisht dhe pse, për çfarë arsye munden me qenë ato, ose nëse keni edhe ndonjë ditë, datë të rëndësishme që ju ka ndodhur diçka e mirë, edhe që ju e keni gjithmonë kështu për zemër sa herë që përmendet pikërisht ajo ditë ose ajo datë. Mundeni me na telefonu në numra tonë të telefonit 0487577677, si dhe në numrin tjetër 0438101. Cila është dita më e mirë e javës dhe pse? 0487577677 si dhe 0438101. Këta janë numrat e telefonit, mundeni me na telefonua apo mundeni me na shkru mesazhe, edhe sigurisht që ne do i lexojmë këtu live gjatë kohës që jemi në transmitim të emisionit të mëngjesit këtu në Kanal 10 Dita e Re. Pra, cila është dita më e mirë e javës edhe për çfarë arsye cilësoni atë ditë si më të mirën? Mundeni me na telefonu edhe njëherë në numrat tonë të telefonit 0487577677 dhe 0438101010. Mira, shojmë disa pamje, deri sa edhe sigurisht marrim edhe telefonatat për ditën e sotme. Kjo është Prishtina në loagjën Kalabri, lëvizje e madhe e veturave, jo kolona, mirë po gëgja shumë qarkullim, kështu? Sidomos kjo zonë që i lidh disa pjesë. Pasaj e kemi hapsiren tjetër, pamjen tjetër, ku edhe aty duke që ka lëvizje të veturave, mirë po jo në gjashëm si në këtë pamjen tjetër të Prishtinës. Kjo është Prishtina e bukur në ditën e premte. Kalonën në jetë Pater dhe djeli kur ti Pas djeli prapshi do ketë Shtuar të trapate Në tim dhe kam kohë Nështë të gjithmonë me vunke Nështë të dikur sa të më fejke Në dhe kjo qanë të atje Cila është dita më e mirë e javës dhe pse? A keni ndonjë ditë mirë të javës? Ju që jeni në studio, Gens? Cila menon që është dita më e mirë e javës? Kur, cila ditë pëlqen ty? Menoje, Bujar? E premtja. Pse e premtja? Bosh gati për pushima, mirë. Regjia, a u lënë? E premte pse? Masë pushim tani të didet. Kushtrimi? E premtja, njejt, krejtë e premtja. A, jo që... Erblinit? Ej, tja, pse? Se din që është e premtja, tani vjen me disporim, a? Mirones? E Mërkurja, mesi javës, pse? Okej, përgjigje interesant të thash, është as anej, as knej. Okej. Cila është dita më e mirë e javës dhe pse? Kjo është tema që po e diskutojmë, ju mundeni me na telefonu, edhe me ndo mendimet bashkë me ne, 0487577677, edhe numri tjetër 0438101010. Pra në këta numra mundeni me telefonu, edhe me ndo mendimet e juaj asaj përket kësaj teme. Për mu është e shtunja. Se di, jam e pushushme, dyqysh, e shria i shtunën kështë. Fatal. A kemi po amjet të qyteteve tjera, edhe pse bashkë gjilonit me njerë? Pa i qitë gjilonit, po thunë se qesim asë një tjetër. Nga ne. Pro amjet, cila është dita ma e mirë e javës,
Kjo është tema që po e diskutojmë, që ju mundeni me telefonu, apo me na shkru, me ndoa mendimet bashkë me neve, edhe me shikuesit tonë. Përndryshe jemi live edhe në YouTube, jemi live edhe në Radio 10, edhe ku ju mundeni me na telefonu edhe prej atje, edhe me ndo këto mendime për temën që po e diskutojmë. Kjo është Gjilani Bukur, sot pas ka ma shumë lëvizja, Ullon. Edhe të premë të ma gjallë, zëta. A kiri na i shesh ose diqka kështu që kam? Është i shepon. Tu është pak ma poshë, për që ata mba se edhe është kështu. Po, e vërtet, po na mungojnë edhe disa pamje të biliqit. O, biliqi është gjigant, po thët kushtrime. Po e vërtet, e kemi këtu ofër, që tash mujna me dalë. A dalëm të marim do po mje bre, e lidhim live. Kemi një telefonat, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi edhe për juve, prej nga po na telefonane? Ahmet Kastrati, jam Belisë. O, zëtri Ahmet, a jeni mirë, që shene? Mirë, faleminderit, ju andi? Mirë, faleminderit. Që është Zvicra? A jeni në Zvicra apo keni marrë në Kosovë? Ja, në Zvicër. Në Zvicër. Kur keni planifiku marrë në Kosovë? Ka fundi mujit. Ka fundi ka i mujit. 25-6, po. Po. Zotria me, cila është dita ma e mire e javës për juve? Dita ma e mire e javës është e premtje. Se e premtja? Se e kom pushim. A, të premtën e ki do më thonë totalisht pushim? Totalisht pushim, 4 ditë për në javë, sot pushim. Mirë shumë, 4 ditë njavë, më ndaj po të bjenë 3 të tjera pushim, te për mirë. E pram të shtu me dile. Edhe me thirë telefon të telefon të të pram të sa të dhe kom pushim. Falinderit shumë. Edhe ti e me onë shtashtu, thash. Falinderit shumë. E vlerësojmë shumë, zotëri Ahmet, si gjithë dherë. Ju përshëndet. E vlerësojmë gjithë respekt nga na juj. E kom përmendo një ditë një emision për dhuratën që na keni dërgu. Asko, gjo. Falinderit shumë, ju urojmë ditë mbarë, miru pafshim. Zëtë mirë, miru pafshim, zëtë mirë. Deri tash, po fitën dita e premte. 048-7-5-7-6-7-7. Unë edhe sfida ja ma e madhe numrat e telefonit, do më thunë. 048-7-5-7-6-7-7, si dhe numri tjetër 043-810-810-09. Cila është dita ma e mire javës dhe pse? Mundeni me na telefonu, me ndoa mendimet bashk me neve. Ose nëse keni ndonjë ditë të rëndësishme, kështu ndonjë datë që për juve mbetët si dita ma e mirë në herë që ju ka ndonë njëtë, ose data ma e mirë. E tashë kemi një pamje të rejtë Prizrenit. Pamje të tepër e bukur, Prizreni i bukur. Përshijet edhe pjesa rruga për më shku gatje të Shadervani, edhe ajo ura që u konfirmin gjitha ta drynat e dashurisë. A keni në gjithë në njerë ndë një drynë dhe dashurisë në Prizren, dikosh? Erblini. Edhe uj ka pinë Shadervan, po s'ka me i t'halon Prizren, Erblini. Valla, bolle kena provu kër e kemi pas emisionin, po jo. S'po funksionoj ke. E kemi një telefonat tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Dilara. Mirë mëngjesi, zonja Mirvete dhe për juve. Si jeni sot? Mirë, mirë, jo. Mirë, faleminderit, mirë. Që e premte, edhe po thojmë që është dita më e mirë e javës. Për ty, cila është dita më e mirë e javës? Po, kur isha në punë të regullt, 5 ditë njatë, gjithmonë kom thonë e premtja, sepse edhe kemi pas orarin ma të shkurt pak të punës dhe detyrës. Zyrtare, e tash unë e punoj nga shtëpia, nuk jam kështu në diçka në publik në çdo ditë me punu, dhe për mua është e hana. Pse e hana? Po, e hana, sepse fillon java, Dilara, thjesht, edhe...
është një ditë e parë e javës që duhet me fillu me pozitivitet, edhe pse ndoshta nuk mjafton weekendi edhe për ne që pushojmë e punojmë, mm-hmm. po edhe për ata që punojnë shumë, po për mua mendoj që është e hona, fillon java, ditë ka mjaftë në vazhdim për të bërë plane, mm-hmm. aktivitete, me shetit, me punu, dhe është një lloj freskie fillimi sido kudo, nga ajo që shetit për shkak të shtunën, pushon të dielën ka shtëpia, pastron e kështu edhe bën një nivel të jetesës që hona java vazhdon me plane të mira të reja. Po, zemër vetëm duket ti epitrollave që e the që do të më nis e hona me energji të mirë se ti qysh krejt si si tu flaj ti jemi të hënën. Mezi e kapim kështu javën. Po ju jeni më aktiv, ndoshta më aktive këtë kohë, se unë kur isha në moshën tuaj kam qenë shumë aktive dhe shpesh kemi thënë hona pak si e lodhë e gjatë ditës së tërë, sikur që themi për janarin, a dhe po, në janar. Peks. Së shkitë më qartë edhe pushime. Mirë. Po, edhe pse ka pushime janari, a dhe mirë, po e hona mendojnë këtë kontesti që e spjeguva, që është dita parë javës me energji, me i thirë veti edhe të tjere për punë sa më të mbare dhe aktivitet të tjera të rovës. E kështu ndo një dit apo dohet aki që e cilësën si matë mirën? Aha, për datë, s'po ti që më tonë, për ditë edhe mesi javës e mërkura, mm-hmm. edhe pësa të rekurisha në punë të mërkurën, këmë thomë shpesht e kisha hek prej kalendari. Një kolege jona ta e mërkurja së është asa ne, asë knej. E vërtet, për shumë mirë pas ka thonë. Fajtona. Mirë, zonë, mirë vetë, falinderit shumë si gjdo herë. Mirë po afshëm e ditë mbarë, vikend mbarë. Falinderit gjithashtu të tumë. Falinderit shumë. 0487567677043810010. Janë numrat e telefonit ku ju mundeni me na telefonu, me ndoa mendimin e juaj se cila është dita më e mirë e javës, e po ashtu edhe me na shkrujt në Viber, me na dërgu mesazhet, cilat ne i lexojmë këtu në studio. Si dhe 0438 10 10 0 9 janë numrat e telefonit ku ju mundeni me na telefonu edhe me na tregu se cila është dita më e mirë e javës për juve. Se më kam ejtë në kry kjo koha nga sot dhe shteprem të bohem gati edhe dyqysh prej qasoj i merdhe dhe ideja që me bo temën se cila është dita ma e mirë e javës edhe pse. 0487567677 si dhe 0438 10 10 0 9 janë numrat e telefonit ku ju mundeni me na telefonu edhe me indoa mendimet bashkë me ne. Kemi veç edhe pak minuta pasaj do shkojmë me një material dhe bisedën në studio pasaj. Thank you.